Bak çüş. Bu cüçüş. Të falenderoj, Sadri, qim ke ftu këtu në misionin tuj, falenderoj dhe migjen Baton, i cili është. A të me dhonë Batoni ka më? Batoni ne i bën këto. Batoni ne i bën. Me që jemi të Batanagji, u kështë propozu me fjetë një natë me Edi Ramon, apo me bën një operacion me doktor Sali Berishën? Të shi, ma formulu dhe i rëpytin se ma lidhë me... A kështë pranu ma përpora me fjetë me Edi Ramon një natë në hotel bashkë? Po? A me bën një operacion bashkë një pacient me doktor Berishën? Unë do kështë pa diskutim me doktor Berishën, pa diskutim farë, se qa do që të bëjmë atë person, kam sigurin që e e bën mirë. Kurse me fjetë një natë me Edi Ramon... Në shta e bën mirë, dhe... Kam frikë se... Nuk e bën mirë. Ashtë një rezikëshëm. Qëfar aspekt e fjallën e pote? Kam frikë se është rezikëshëm, sepse ku dion qohet natën delë në dritare bërtet, në zion nga dhjë, delë bërtet. Do, fitojmë. Do, diqëm, bërë. Për ndryshe je edhe antari Partisë Demokratike. Po, jam antari Partisë Demokratike.